E kemi të ftuar Hasan Zugaj, ku do të mundohem të shpalosim kujtime nga lufta lavdeshme ushtrisë lirëndore të Kosovës. Përshëndetje, i nderuar Hasan. Përshëndetje. Mirëseerdhëm në studion. Urime festat e nëndorit. Faleminderit. Mjaftë urime edhe juve dhe gjithë shqiptarisë kudo që janë. Padyshim që festat e nëndorit reflektojnë kombëtarizëm, adatarizëm, heroizëm, reflektojnë ngjarje historike. Tani me lufta ushtrisë lirëndore të Kosovës po hynë në kanalet e historisë për faktin që po bëhen më shumë se dy dekada nga kjo luftë, edhe që ka sjellë lirinë të cilën nesër e gëzojmë. A kishim mundur për fillim më na tregu cili ka qenë motivi për me hynë në luftë të ushtrisë lirëndore të Kosovës, edhe kur e keni ndau menën prej rrezi që Hasan Zogaj do të jetë pjesë e ushtrisë lirëndore të Kosovës? Motivi ka qenë se gjithmonë më kanë shtypën për Serbisë. Në atë kohë jam konë në Gjermani, në Bremen, në Gjermanisë. Edhe mu ka vrë doja i Merë Krasniqi, dëshmëburi por i Malishevës. Edhe aty se kem pëjtë po më në mu ka mush menja që mu gërbet s'ko për mu, po morë mu kishë në luftë, në që gërë. Gjë është. Të kesh doja i Merë Krasniqi, po, në me thonë të jetash adatarizëm, që nga femeria e dere në mush të rritër. A kesh mundër për këtë fest në ndori? Me në kujtu ndë një kujtim për dojnë, sepse i Merë Krasniqi është dëshmuri, por i komunë të shumë. Kam kujtim me shumë, se kom punu me dhe një merë shumë, ndërtim kem punu. Ajmë kam su me punu. Ajmë kam su që është dhe dashuria. Në kjo. A ju kujtu ndë një ndëje të dojtë, sepse familia Krasniqi ka qenë familje atribua e brumbuse në adatarizëm. Ajo këtu e ndoni ndeje, kur kini shkuar të dojtë, ndoni biset të dojve të cilën kënë posur në frimen e adatarizmet. Po, ko shumë, po, nasi matëria të herë nuk në lishin me në guë që janë të full. Ko shumë, nuk. Po ditë është cëllën në të asirë, po në asitë rinë asitë që një është. Kur ka qenë vendimi që Hasan Zogaj është pjesë e ushtrisë lirëndore të Kosovës, dhe cila ka qenë konsulta e fundit, biseda e fundit që e ki posër, para se me hi ushtar në ushtrisë lirëndore të Kosovës? Ashtë me data nuk i di, po me a ditë që vrode e merë, lovën e tina i Lazë Krasniqin, bashkina po të punu, të onë bremen, edhe aty e ku morë vendimin që me jetë për Shqipëri. Jo marë më atërës Shqipëria dhe jo marë më Kosovë. Cile ka qenë lufta e ushtrisë lirëndore të Kosovës, cilat kanë qenë betejat, cilat kanë qenë mundi, sakrifica, pashtu dhe qenë ndresa e ushtore të ushtrisë lirëndore të Kosovës, pas e këni hinë në luftë? Mundi o konë, se si mi konë barabartë. Ne e me konë me kaloshë, atë e në konë me tenka, po vullnetja o konë shumë i madhë. E kërë kishë vëllnetin, me dikatë, dhe më thonë, arrijet gjithë shka. Edhe kemi posë fatë, kemi posë suksese, kemi posë shumë aksione që imi do në suksese. A kështë mundër më në të regunë dë një aksion? Po, i cili ka qenë i sukses shumë, dë një aksion të cilin ju ka bo krenor juve, si ushtar të ushtrisë lirëndore të Kosovës? Kemi aksione, që do të rritë akonështë, do gozi akonështë herë, e kemi minu në asfaltë, edhe orë kamioni me Serbë dhe karonë mina. Kemë tani aksione të funë që janë konë 86.000 banorë janë konë në bjeshkë, na aty kemë posë pozicionit të funit. Mëro pas kemë posë mu. Aty është jenë edhe i njëzime o konë jo i bajnëcës që nga ka njëzume. Po, janë konë luftime shumë të ofërë përna. Dejnë 15 metra e në pritë dhe, mës me hopë zjarë, dejnë orë, ofër. Këmë posë të humbërnë, po ata këmë posë ma shumë të humbërnë. Sobë keni qenë jo, si ushtarë në këtë betej, të cilën shijet dhe në rjetet sociale që është më jarë zakonisht publike? Po, jenë konta shmollet Berishës, si e ka njës për tërpes, bëtë që ladrëftës, se ne e këbëllanis, krejta e rrëtho kënë më ështëtorin, kënë, për 1200 bërë, të është të disaktë. Që këftëfar ju ka mbojtur,
kure kemi dit që përshtu si serbë, ka një arsenal të madhe armatimesh, qka ju ka mbajtur juve në atë heroizm, në atë këmgullje, në atë vullnet, në kërshi këtyre forcave, madhore kërshi. Në ka mbajt se, në po, se mra pa s'ka, këthem s'ka, o vdiki o liri, aja është. Ma aja në ka mbajt, më roli, jemi këtë lidhën shumë nër veti, kem pos aksionin shumë nër veti që kem po me, me serbë, natën, ditën, shtu. Po, t'jesh ështëtor, ka dhe vështërsi. Ka nga njëherë që ndihesh i pështjetër, të themë në mënyrë metaforike, i pështjetër për mori. A këni ndi vetën dhe njëherë të rrezikuar, të pafuqishëm, ka shi sepse, në atë kuptimin të pafuqishëm, ka shi që ushtria shqiptare e Kosovës ka pasur edhe rolin e mbrojtjes së popullatës civile. Në një rënon, mesul mu, ata jenë hakmarë në popullsinë civile. A ka pasur rastet e tila të cilën njëni përballur ju? Ka pasur shumë, ka pasur shumë, së një gjë, shumë ka pasur. A më ndimu në kujtu ndë një kujtim, e cili ju ka prejkur dhe nuk e harrani asë një herë, Rasti o konë ma i fështiri kër familjarët, shumë familjarë kanë shku për Bellenicë, edhe na fërsta serbe i kemë po të hi, edhe s'ke mujtë me gjuse, dhe ishëm na i prejnë familje dhe dje. Qako dhe adres, ishëm i prejnë. Atërë se kemi marrë verë, që jenë largu familjet për Shqipëri, aty kemë gjuse dhe thinë ta. Ju kujtuhet ndë një skenë, e dhemshme më konkrete ndë një skeni luftës të mundohet Kosovës. E dhemshme o kun, kur jenë vro, avnija, djolla streti, shmuri kumbit, vro baftia, avnija ku të nga pro bëk, edhe ke ma herë të kumë i plagu, edhe thash të zak hecë edhe mu mës hajde ku, se të zak i thesha të zak të bëbë, se kisha. A të zak ishbi ma i cigore, gjës cigore kisha, thash merën së nga dhe mu mës hajde. Po apet gjokë se ka lunë, rahat, edhe apet orë me nëmërën buke ujë, edhe ovrohëm. Më shënë në më të rejë? Më të rejë në Djolla Streti që e më ka prejkë mas fuërti. Djolla Streti, u e më shumë familjarisht, e më ka prejkë mas fuërti. Më pas, si ka ndodhë kjo në gjari, pas e është vrahë, si këni dëpërtu për me morë trupën e ti në, si ka shku në gjarja? Trupi o konë kënina për neve, po me në hedhë se ka rukë. Nuk o konë probleme me shkume të rikë rukë. Po në gjari a konë shumë e rronë. Konë i plagu në rëfkija në atë rast, rëfkje zogaj. I cilja zëtë se me rrinë valet. Dhe pëse i ko kajtë letrat. Hasan, si e vlerësani luftën e ushtrisë shlirimtarë të Kosovës, kërë është një ato dy vite luftë. Si e vlerësani, qëfar luftë ka qenë? Në kuptimin e përgjithshëm, a është bërë ajo më e mira mundshme në këtë luftë, edhe a kanë dhirë lufta herën edhe të vdekur, po edhe të gjallë të thejmë kështë? Fakt, fakt që kanë dhirë herën, herën gjallë, dëshmurë që kanë dhënë maksimum, maksimum, me dollë natën, ditën, me dollë në prita, e është se ditiku është. Edhe, o konë shumë, shumë e thonë, medikat. Ato veç medikat e bëniri, kërë ko me zamër. Su mi dollë tenkës për porë, po shumë herë ndollë, shumë herë, në 24 ato bjetë e kemë në ladreftës, e të minume. Ato i kemë qitë na. Su një derë shumë në 10 tenkë aftë e për porë, po qitë jam minën bike një o tjetë të ktheshen. Kështë shumë rrugë që s'më i kemë hyngaj, bike një tenkë, tjetëra s'kesh rrugë me hivjeshkës, edhe të theshin mrapsh, ose u nalëshin që aty, ma ne i smeshin me shumë. Kjo është. Pastaj, erdhë liria dhe liria kanë zërë thamë atë pjesën të cilin e kanë prejtë shumë. A me ndani që është kry shpet, apo ka zjatër jashtë zakonisht shumë, lufta është të shqimtojët Kosovës, edhe se e vlerësën e këtë luftë? Lufto është e shajtë, o kun lufto që kjo se shajtë, me zgjotë, atëherë nuk edhe kështë që pas zgjotë bëllë, po s'ka zgjotë shumë, halak është pas vijë me zgjotë. Kur të një halak është pas vijë me zgjotë? Halak është pas vijë me zgjotë. Qëfar kuptimi e thënë? Për thëmë këtë kuptimin, me si ta farë shpionat që u bu, që ata ishë komi e misit në vitë partë të frundit. Që ata që di,
E ju tash më shkuon në për burgje, ja për shpion, ja për të treqe. Si e shënë njësat 21 vite pas, prap mirë me ushtrinë qëllimtore të Kosovës, prap njerëzit e ushtrinë qëllimtore të Kosovës në bonkën e të kozurëve, ku e shohëm që ushtria qëllimtore e Kosovës ka qenë ushtri të cilën ka qenë e domosdoshme. Shë shumë keqë, po e vërubës në gjithë mundja këmë po shërë. Urej, lirem së matë shpejtë për komandantët, urej, lirem së matë shpejtë për djemë matë fuar që i kemë në Macedoni, për gusën. Shumë të bonë, njërë me shprejtë si buhet një. Për ndjetë shumë, zotëri Hasan Zogaj, urim edhe njerë dita flamurit, edhe urojmë që të shkanë mundi, djerëza, gjoku i luftetarëve të lirisë në vendë. Faleminderit për këtë ishim. Faleminderit shumë. Shkurë të ndëruar, ishëm me ishë luftetarë në ushtrisë luftetarëve të Kosovës, Hasan Zogaj, ku munduam të shpalusim kujtime nga lufta luftetarëve. Shihum me të ftuarin e radhës.